Kur e pash që është vend i mirë aty, edhe thash pse mos të investoj. Edhe i shita banesat mia. Kryetari më ka thonë puno edhe vazhdo. Labinot, jemi këtu me fol për ndërtimet pa leje në Makresh. Apo na tregon fillimisht pse zgjedhe me investu në Makresh, edhe çka ke ndërtu konkretisht? Pari do thotë nuk ka një shqiptar që jeton në diasporë që nuk ka dëshirë të investon në vendlindjen e vet. Tulum ishte koha e pandemisë, edhe si shaka e kemi nis me bekimin, me disa miq. Kur e pash që është vend i mirë aty, edhe thash pse mos të investoj. Edhe i shita banesat mia. Edhe kam shiku qysh me bo destinimin e tokës. Në sendin e parë, tani ka ardhur një ftesë prej ish kryetarit. Më thënë edhe zaves kryetarit ka qenë apo nuk e di, sekretar i komunës Sreteni, edhe vllau i tij që ka qenë president kryetari i komunës Novobërdës, ose Artanës. Prej kujt qysh tërë kërkesa për takim? Më thiri ai, domethënë, edhe më tha shumë mirë, të falenderojmë shumë që ke zgjedhur këtë vend me investu këtu, ky vend mungon investimi, domethënë korrekt, edhe një investim tamam ashtu si duhet. Edhe unë e pash, domethënë të arsyeshme me janis me dokumenta. Ne në janar, me 9 janar 2021, edhe me 11 janar, me 10 janar, në emër të tokës që ka qenë Gjatë Silemani, në emër timin Labinot Regja, njerë tokën e kom pasë, unë në firmën e kom regjistru për 1 mars 2021 në ARBK. Ashtu si duhet, se s'kam ditu, në firmë kom pasë vetëm BI, Labinot Regja si këngëtar. Edhe ne kemi si pas kushtetutës, nenit administrativ 101 dhe 102, ne kemi dërgu kërkesa, aty thuat shumë qartë dhe shumë mirë, dhe më thënë në pas 35 ditë, deri 45 ditë, heshtja është pranim. Fjallën e ki për kërkesat për leje ndërtimore apo për ndrim të destinimit? Destinimit, po. Edhe ndërkohë kemi prej zotërisë Selatinit, i cili Jo e dërgut këtë kërkes para se më janis ndërtimet apo pas se fillu? Para se më janis, jo, as një hap s'kena marrë na pa i dërgu, domethënë letra. Ne kemi dërgu dhe kur ne nuk kemi pranu, pas 45 dite, ose 1 muj, 2 muj, na kena prit, mu vetëm kom shku disa herë së bashku me mikun tim Bekim Allaçi, kemi shku disa herë të zotri Sveteni, po më dëgë Sveteni ka qenë president kryetar. Ish kryetari. Po, ish kryetari. Ish kryetari më ka thonë puno edhe vazhdo. Në Makresh, në Makresh jam nisë në 2000. U shdosh me pas një dokument para se më janis me ndërtu. Ju keni ndërtu 130 villa me sa? Jo, ato e kanë ndërtu edhe vetë. Domethënë, edhe vetë ato që e kam shitur në tokën tani parcela. Sa i keni ndërtu ju personalisht? Unë besoj që as 100 nuk e kam ndërtu unë. Domethënë, as 100 ato e kam ndërtu tani ata që e kanë shit si parcellë. Ju e keni shit si parcela disa? Patjetër, tani e kanë bë vetë ata. Ato nuk dalin ndoshta 50 as 60 që e kam bë unë. Po duke pas parasysh që ka qenë në Allegro, në emër të Allegros ata edhe ka shumë shtëpia që janë brapa përpara. Edhe shikoni, kur dikush që është institucion që merr rrugë për shtetit, para me e ka ndërtu, çka të bëj unë? Më thonë, ata du të me qenë një example, një... Po më intereson edhe pak takime